Ej, hala në gjumë kjo, qo mi në qo, qo. A me të flesh gjumë a kam atje? Fola me Shpresën në telefon, deri tash i kena foli orë në telefon, do martoj çunin, na ka ftu n'dasëm. Të ikim? Se di që fustani me vesh me thot drejtën se ka me në të ziun, me pika ka me në të griun, po qëf, qëf, që, po ti që të vesh, qo pra bëmi që ma bet? Oj, me me që më thu, me që thu, mor zot, që thu, si jam gjumë, më iku latë. Që të bëj për darka, të bëj pilaf, apo të bëj byrek? Po qa thua, po, a ke zot, moj, a ke zot, ik më të lutem, ik më di për se du të le gjumë, qa po po, mo, po. Po që jemi nënë, si të resh gjithë natën si lugat zgjut, gjumë të flesh gjithë ditën. Po ik më rob zot, ik më se du të fle gjumë, qa thu, po ik, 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 a mo, mos fol, mos e s'dojtë. Na shkrimë muhabet, ma qo pra bëjmë qik muhabet, se ngele si dërdimenë të fënë me vete. Po, po, po. Si njeri kështu si shtri, si po që ke të këtë, kë bo synete, e bo synete? Po, jam bo synete, më dhe mbili shumë, mama më vetëm hik, të lutem, hik më lërat. Na shkrimë mëth. Ma ecë pra qo, ecë të bëj kafe, hajde pimi kafe, bëjmë qik muhabet. Qa është kjo, mër zot, zbërta si me që e shpellare, mër zot. Kush e katunar, unë mi? Po për katunar më është keqi ti, mos më katunar se ty se raca jote nuk ka, ju gjyqi erdha unë hapa syt. Katunar drejtit. Mirë, mirë, mirë. Haj mote pra. Ah!